Në urdhrat e teknikut Faruk Sejdini, Dinamo po përgatit ndeshjen e fundjavës ndaj Luftëtarit. Pas dy humbjesh radhazi, gjendja e skuadrës nuk është shumë e mirë. Humbja e fundit ndaj Lushnjës ka rënduar më tepër në gjendjen e 18 herë kampionët. Ndikuar kjo edhe për mënyrën se si erdhi ky dështim. Situata ka dy anë të medaljes. Një anë e medaljes është që po ta marrësh në kontekstin e lojës, mendoj që kemi po diçka apo një hap përpara dhe është në bazë të fitore. Pastaj po ta marrësh në kontekstin tjetër futbollit shqiptar, ajo të mërzit. Dhe po marrë vetëm neshen e fundit me dushën, s'kisha pa në jërë të ashtulloj arbitrimi. E në bonë si parcele eksperimentale. Në pjesën e mbetur të sezonit, kalendari i rezervon për balje mjaft delikate për Dinamon, ndonë se kundështari i radhës ndodhe në vëndin e para fundit në rënditje. Diferenca mes ekipeve nuk është shumë e madhe. Gjithë se si, se i dini tha se në këtë takim do kërkoj vetëm fitoren. Rivali është shumë i fort, por aq më tepër edhe në fushën e vet, prapë më tepër që edhe është për mbijetesën. Ne do shkojmë jo vetëm për të luajtur futboll, por fitojmë. Problemi është që aty është stadium, nuk është fushë, kështu që mund të kemi trysni të madhe. Besoj që do bëjmë çmos si ta kalojmë. Para disa javësh Dinamo luftonte për të ngjitur në superiore, por pas dy humbjesh radhazi me rivale direkt, situata ka ndryshuar. Tani objektivi i 18-er kampionëve është të qëndrojnë në kategorinë e parë. Problemi është që ekipet ishin të ngjeshur në mënyrë të tillë, pastaj nuk janë pak 6 pikë që ne lam. Të kishim ato 6 pikë, domethënë do fliqim ndryshe, edhe 3 pikë ne hoqim, i thon 9. Kështu që në këto kushte duhet pranojmë që ky është futbolli shqiptar, ky është realiteti. Edhe këtu gjonat kështu shkojnë me katapult, dhe po ta morësh edhe nga krau tjetër, për 10 vjet apo 15 vjet janë bërë miliarder me katapult. Pse kjo mos ndodhi në futboll? Ja, kjo po ndodhet në futboll. Në fund tekniku tha se jemi bërë si Hitleri që luftojmë në shumë fronte. Ne u bëm si Hitleri që duhet luftojmë në shumë fronte. Mi po luftove në shumë fronte, është natyrshme që do humbësh luftën. Kështu që ne s'po dim këtë kë, atë merë me lojtarët që lujnë, apo të bëjnë ato që a i themi, a me servirin, apo me këto trysni tjera, jo arbitrimi, jo fusha, jo zgjedhjet, jo politika, gjitha bashkë, bëjnë ato që e që dojnë futbolin, nuk e lejnë të si për parë. Përballja me luftëtarin është ndeshje decisive për 18 herë kampionët. Në rast dështimi, Dinamo rrezikon mbijetesën, pasi diferenca është vetëm 7 pikë larg.